Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Konfirmohet ndarja, zbulohet shkaku sepse Fatma dhe Alfo i dhanë fund lidhjes së tyre disa vjeçare. Ishin burime të afërta që treguan se Alfo dhe Fatma i kanë dhënë fund marrëdhënies së tyre, madje me një vëzhgim në rrjetet sociale mund të shohim se dysha prej kohësh nuk kanë postuar foto së bashku, mirëpo sot është bërë me dije dhe shkaku i ndarjes së tyre. Në media po qarkullon lajmi se ata shkuan drejt ndarjes si pasojë të tradhtisë së Alfios ndaj Fatmës. Jo vetëm kaq, por burimet të afërta konfirmojnë se ata nuk janë bashkë prej disa muajsh tashmë. Së fundmi, moderatorja ka festuar ditëlindjen e saj në Zvicër dhe këtë gjë e ka bërë të ditur përmes postimeve të saj në rrjetet sociale. Gjithashtu në postimet e publikuara vihet re se ajo është e shoqëruar nga një mikesh e saj. Pak pas lajmit të ndarjes, Alfo i bëri një premtim publik të birit. Krahas fotos së ëmbël, Alfio i ka dedikuar disa fjalë të ndjera djalit të tij, ku i premton se do të qëndroj gjithmonë afër. Si baba i të premtoj se do të jem gjithmonë në një nga tre vendet, para teje për të brohoritur, pas teje për të ruajtur shpinën dhe pran teje për të mos qenë vetëm, ka shkruar Alfo në postimin e tij.